Atëherë ju falenderoj të gjithëve për durimin. Më lejoni që edhe njëherë të dëshiroj mirë së ardhje kryetarës së Parlamentit të Zvicrës dhe ta përmend se sa të nderuar ndihemi për këtë vizitë të saj, e cila realizohet përkundër situatës jashtëzakonisht të rëndë me pandeminë në gjithë Evropën, përfshirë edhe në shtetin tonë. Dhe ne e shohim këtë vizitë si riafirmim të miqësisë së jashtëzakonshme ndërmjet popullit të Kosovës dhe popullit të Zvicrës, dhe po ashtu riafirmim të marrëdhënieve të shkëlqyeshme bilaterale që ekzistojnë ndërmjet dy shteteve tona. Gjatë këtij takimi ne patëm mundësi që të diskutojmë shumë çështje, por natyrisht kam filluar duke falendëruar Zvicrën për rolin dhe mbështetjen historike që i ka dhënë Kosovës, nga koha kur ne bënim përpjekje për liri, edhe gjatë kohës së luftës, kur populli ynë bëri sakrificat të mëdha, e deri tek koha e tanishme ku Zvicra vazhdon të na mbështesë në procesin e shtetë ndërtimit, në proceset të rëndësishme që kanë të bëjnë me zhvillimin ekonomik, në aspektet e sigurisë në përmjet kontingentit të kforit zvicran, në bashkëpunimin edhe përkrahjen që i bëhet në përmjet projekteve të ndryshme komunave tona, në përkrahjen që i japet Kosovës edhe në ndërtimin e kapaciteteve në procesin e dialogut, dhe po ashtu diskutuam për rolin e jashtëzakonshëm që luan diaspora jo në Zvicër, mërgata jo në shkëlqyeshme, jo vetëm për suksesin e tyre nga ekonomia e deri të futbolit, por po ashtu se si mund të shërbejnë ata si ur lidhse që ky potenciali jashtëzakonshëm që ata e kanë të shfrytëzohet maksimalisht edhe për zhvillimin dhe bashkëpunimin ekonomik ndërmjet të dyja vendeve. Pra asistenca zvicroane për Kosovën ka qenë gjithnjë vendimtare, ka qenë gjithnjë e rëndësishme, dhe ne shpresojmë që tani e tutje të hapim edhe rrugë të reja dhe mundësi të reja të bashkëpunimit, duke parë potencialin e jashtëzakonshëm që ofron rinia jonë në fushat të ndryshme, nga teknologjia informative e deri tek fushat e tjera, besoj që Kosova ka kapacitetet njerëzore për ta traktuar investitor të shumë të jashtëm përfshirë nga Zvicra, por natyrisht ne diskutuam edhe për bashkëpunimin ndërparlamentar, i cili është tejet i nevojshëm, dhe do të shohim se si do të mund të avancojmë atë mëtej edhe tash e tutje ndërmjet dy parlamenteve të tona. Diskutuam për situatën me COVID-19, jam shumë mirë njohëse kryetarës e cila ofroi ndihmën e Zvicrës që ne të balafaqohemi me këtë situatë të rëndë, dhe po ashtu diskutuam si që përmenda për procesin e dialogut Kosovë-Sërbi, proces krucial dhe i rëndësishëm për të ardhmën e Kosovës dhe pata mundësi që të shprehë qëndrimet tona, qëndrimet e kuvendit të Kosovës, të cilët, si që dini, deri tani janë miratuar në disa rezoluta dhe që kanë të bëjnë me dialogun. Edhe njëherë e falenderoj për vizitën dhe mbi të gjitha e falenderoj që nuk e përfundon vizitën e saj vetëm me takimet në institucionet e larta, por do të vizitoj edhe disa komuna për ta parë përsa afërmi rëndësinë e investimeve të Zvicrës për gjatë viteve, por po ashtu për ta parë potencialin e jashtëzakonshëm që i kanë njerëzit tonë që i ofrojnë komunat tona. E shpresoj kjo do të jetë një mundësi e mirë për ta avancuar bashkëpunimin tonë edhe në të ardhmen. Urdhëroni zonja Muaj. Për mirëpritjen e ngrohtë në Kosovë dhe ju falenderoj zonja e zotëri të medjave për praninë juaj. Jam shumë vendosur që mirëpritëm këtu gjatë kësaj kohë të kryetore. Ju e thatë që një kryetore e Zvicra ka një diaspor deri nga 180 deri në 250.000 kosovar që jetojnë në Zvicër dhe ata investojnë në vendin në Kosovë që 10 viteve ata marrin pjesë gjithashtu në jetën politike në Zvicër. Për shembull kemi tash një kryetore
luetor të parlamentit të kantonit që është që vjen nga Kosovë. Për kësaj diasporës, Zvicra është e dyta, investitori i dyti i madh në Kosovë, edhe kjo sigurisht që duhet të theksohen edhe remitencës, pra ndima e madhe që i qënë diaspora familjave dhe ekonomisë këtu në Kosovë. Zvicra vazhdon të promovon stabilitetin dhe një poq të vazhdo shumë si një perspektive të më të mira në Kosovë. Ne marim pjesë, dëmë thonë kemi antarë tonë në KFOR, në KFOR, pre luftës, pre parimit të luftës, edhe parlamenti jonë ka vendosur që të vazhdoj mandatin e Suisko e deri në 2023, edhe të arrisë kontingjetin e saj. Kosova është për ne një ndër vendet prioritare për ndimën në zhvillim dhe kemi gati me 2 miliard franga zvicrane që janë investuar këtu në Kosovë prej 1998. Ndima qytetarit të Kosovës dhe gjeneratëve të arshme është në zemër të aksionit të. Dhe duke ditër se kjo shumë është votuar nga parlamenti jonë, pra e kam për detyrë me delegacionin tim të vizitoj pra këto komuna për të parë që këto para dhe këto projektet janë të zhvilluar mirë. Ne vëjmë në dispozicion pra në qeverisje të mirë në për komunat e tjera. Ne për shambë kemi ekspertis të modhe në investimin, kemi investuar shumë të ujin e pishëm, pra që sa 90% të populatës në Kosovë kanë qasje, apo kanë ujë të pishme, lidhur me Covid, lidhur me situatën e Covid-19, ne kemi bashkëpunuar gjithashtu këtu me teste, me sjedhjen e respiratorëve. Në këtë kontekst socioekonomik i cili është vështirësuar për shkak të pandemisë, pra sigurimi i Kosovës për punë dhe për smundjet kronike, pra jemi të angazhuar pra në dhënien e drejtimeve për shëndetësore sa më të mire. Une pra gjithashtu do të takoj komisionin i cili merët me menaxhimin e pandemisë. Ju falenderoj zonja kryetare për këtë vizitë, për këtë mirëpritje të ngrohtë. Ju faleminderit. Faleminderit urdhënin nëse keni diçka, nëse nuk ka. Po, jemi pajtuar që të keni pyetje drejt emtimin, për shkak se kështu e kishim pajtimin me palën. Zvicrane urdhëni. Zonja presidente, keni thënë në një intervistë për Deutsche Welle se nuk duhet të vazhdoj dialogu me Serbinë aktualisht. Si ishin në kur duhet të njësë, pas sa kohë është do të pezullohet, apo si ishin një këtë të qështja? Nuk e kam quajtur pezullim, me gjithatë duke parë zhvillimet e fundit, mendoj se momenti aktual do të avendoste Kosovë në një situatë më të pafavorshme. Mendoj se si para kusht është që gjitha forcat politike në vend të riunifikohen rreth një qëndrimi të vetëm saj për këtë dialogut. Deri tani ka pasur laramani qëndrime shmadje dhe brenda koalicionit qeverisës, që është për të ardhur keq, e lëre më të një spektri edhe më të gjerë politik. Prandaj ajo që kam kërkuar është që të rikonfirmohen qëndrimet politike për te i atyre fjalive të zakonshme dhe koncepteve të gjera që ju i dëgjoni, pra që të gjitha forcat politike në parlamentin e Kosovës të ulemi dhe të diskutojmë lidhur me qëndrimet e Kosovës për se cilën tem, për se cilën pik, dhe jo të vendosen pastaj parlamenti në situata ku të ngjashme me ato që kanë qenë në vitin 2013, pra kur merret vesh se çka po nënshkruhet vetëm pak minuta para ratifikimit. Mendoj që duke pas parasysh që kjo do tjetë marveshje finale dhe ne synojmë që tjetë marveshje për njohje reciproke në kufit aktual dhe me rregullimin aktual të brendshëm kushtetues, është e domosdoshme që për ta pasur Kosovën tonë të fortë në atë tavolin, që të kemi një përpjekje më të madhe për unifikim. Unë nuk e kam fjalën për shtyrje të dialogut,
shtyrje afatgjate, mirë po e kam fjalën për një përpjekje më të madhe të brendshme tonën, dhe po ashtu duke pas parasysh zhvillimet e fundit, nëse vendoset të vazhdohet më një herë tash këto ditë, nuk e besoj që Kosova do të jetë në situatë të favorshme që të vazhdoj. Min që patët dhe nëse po, si ishte reagimi? Po, e kam ngritur këtë çështje edhe me kryeministrin dhe kam shpreh qëndrimin që mendoj që nëse mendohet që më një herë të vazhdohet me takime, nuk e vlerësoj që do të ishte situatë favorshme për Kosovën dhe ai më ka njoftuar që nuk ka plan të ketë ndonjë takim gjatë ditëve në vijim, pra nuk është që kanë marrë ndonjë ftesë apo që kanë ndonjë plan. Kam kërkuar ashtu si edhe më herët, e kam përsëritur kërkesën për koordinim më të madh institucional sa i përket temës së dialogut, por edhe për temat të tjera, sepse kjo nuk është një temë ku dikush mund të vendosë krye në vete lidhur me atë se cili është qëndrimi i Kosovës. Ju e dini që ne kemi shprehur vullnetin politik edhe në kuvent disa herë, lidhur me atë se cilat janë vijat e kuqe, mirë po për teja saj, spektri politik në Kosovë duhet të ullet dhe të merëm i vesh më në detaje, se si do të mbrohet se cili qëndrim, si zbërthehet në pika konkrete se cili qëndrim që ne e përmendim aty si vije kuqe. Ta zëm çështjet që kanë të bëjnë me të pagjeturit, çështjet e kërkesave ekonomike, këto janë temat të cilat të gjithë të tjerët që nuk kanë qenë në Bruxelles duhet t'i dinë më në detaje se çfarë është duke ndodhur, të ndërtohet një qëndrim shumë më i unifikuar se sa që e kemi pasur deri tani rreth atyre temave dhe pastaj do ta kemi një Kosovë shumë më të fortë në Bruxelles. Interesi të gjithëve do duhet të ishte që Kosova të avancoj këtë proces, ta përfundoj sa më parë, për ta përfundoj mirë, me rezultate të mira për Kosovën. E jo vetëm të përfundoj pa e parë se cili është rezultati dhe në qofë se është në interes tonin. Pra, mbrojtja interesit shtetëror e nacional të Republikës e Kosovës është mbi të gjitha. Nga Index Online. Në këtë përbërje politike, në cilë ndodhme aktualisht, kërimi të dialogu, dhe më bëja ka kërkuar që të vazhdojë dialogu, a do të përfshini ju në këtë dialog? Ju personalisht në kuadrë të detyres të reqë, e keni si ushtruse detyres presidentit? Si ushtruese detyre presidentit, pasi kryetare parlamentit, askush nuk ka kërkuar që të përfshihem në dialog, edhe ashtu nuk besoj që do të ishte racionale që unë të përfshihem në një proces në cilin nuk kam qenë nga fillimi. Pra, unë do të kërkoj nga pozita e kryetare së kuvend që gjitha forcat politike në kuvend të jenë të involvuara në këtë proces, sepse ajo marveshje në fund do të vi po në këtë kuvend, kurse nga pozita ushtruese së detyres së presidentit, jo vetëm që e kam detyrë kushtetuese, por e mendoj si të domosdoshme që këto forca politike edhe ti kenë qëndrime të përbashkëta rreth asaj se si përfaqësohet Kosova dhe si e zbërthejmë cilin do qëndrim. Mirë po tash nuk besoj që do të ishte racionale që të futem në një proces në cilin nuk kam qenë nga fillimi ose të marrë për si për marveshje të cilat i kanë negociuar të tjerët. Është tjetër gjë kur ulem nga fillimi dhe jam pjesë e negociatave. Mirë, po të marrë përsi për marveshje të tjerëve nuk është racionale as politikisht dhe as nuk mendoj që e ndihmon situatën. Unë do të bëj të pamundurën që ta ndihmoj shtetin tim dhe natyrisht duhet ta konfirmoj që as nuk është që kam pasur kërkesë nga dikush në Kosovë deri tani që të jap kontributin tip në këtë drejtim, por mendoj që për te i rolit tim personal është me rëndësi që të gjitha forcat politike t'i bashkojnë forcat në mënyrë që Kosova të jetë sa më mire përfaqësuar, por kjo nuk nënkupton prezencën e secilës në Bruxelles, kjo nënkupton që në Kosovë duhet ta ndërtojmë bashkarisht atë qëndrim dhe që ai qëndrim duhet të mbrohet pastaj nga përfaqësues legjitim të Republikës së Kosovës. Faleminderit.